Lidrat kurative të Elbasanit po përjetojnë një bum të pa precedent turistës këtë sezon duke s'jel një gjallërim të ndjeshëm të ekonomisë lokale. Kjo rritja e numrit të vizitorve kanë zidur një lullëzim të bisneseve në zonë dhe shumë vendas që kanë jetuar jashtë por i kthehen për të shfrytzuar pasurit në të vendit të tyre. Një nga këta është Landi, i cili i sa po është këthyre nga Anglia për të marë në menagjim një biznes familjar në ligjat e Elbasanit. Sezoni ka fillu, Mirë presim Mysafir, sa ka marrë menagjimi ka një muje pak, edhe isha Allah me shpes zotit të jetësi për para, bëjmë rrugullime, ndryshime. Kryetari i bashkisë se Ilbasanit, Gledjan Latja në një takim të fundit me landin, e përshëndeti këtë nismë dhe theksoj rëndësi në turizmit kurativ në rajon. Këto janë modelet e mira që sielim ne edhe që duhet vinë edhe për turizmin, ku të gjitha to që kanë jetuar jashtë, kanë një frim tjetër të të, të bërit biznesit, e shohin tashmë Elbasanin, por edhe gjithë Shqiprin në perspektivat e tyre, jo vetëm për tjetuar, por edhe për zhvilluar familjet, ekonomit dhe për quar për para bizneset familjare, pa tjeder. Latja garantoj më të plot për të gjitha iniciativat e reja dhe sfidat që mund të hasën. Turizmi kurativ në gjithë zonën e Elbasanin dhe zonën e Ligës kam bajtur gjallë një struktur prej kohësh, strukturat tona hotelerike dhe kam pasur edhe një zhvillim pa tjeder. Ne në keni pasur dhe në keni më Ju falendroj për të gjitha nevojat, për gjitha problemet, uroj shumë që të jetë si dhe ju mbarë. Ligja, kjo që ndër kurative shërben si një zonë dhe teritor turistik, bume termale dhe vlerat kurative të baltës në këto ligja janë përdorur prej shumë kohësh.